Në hot të malsis madhe u përkujtua sot kryengritja anti-Osmane vitit 1911, e cila i parapriu shpalljes pavarësisë dhe ngritjes së flamurit kombëtar në Deçiq. Në këtë veprimtarim erdhin pjesë të përfaqësues nga Kosova dhe shqiptarët e Malit të Zi. Ndiqni për më shumë korrespondentin e zërit Amerikës, Plum Sulo. Banor të malsis së madhe kënde dhe ande kufirit sotëm shtetëror, si dhe të ardhur nga Kosova, përkujtuan sot në hot kryengritjen anti-Osmane të malsis së madhe të vitit 1911, ngjarje kjo e rëndësishme për historinë kombëtare të shqiptarve që i parapriu shpalljes së pavarësisë. Ullhequr nga prisi popullor Dexhjo Luli dhe mbështetur nga intelektualët MNZ të kohës, kryengritja e malsis së madhe u kurorëzua me ngritjen e flamurit kombëtar në majën e Deçiqit. Një vit përpara nëse të ngrihej flamuri në Vlorë, burri i urt, trimi i kësaj zonë, njeriu i jonë, me burrat e malsisë dhe Mazan ngriti flamurin në Deçiq. Pra kjo është, si thua, një pasuri e të parëve tonë si ne e trashëgojmë. Dhe mund të them që edhe sot malësia madhe ose malësort janë komuniteti më dinjitos duke ndjekur ato që të parë tonë në trashëguan. Në memorialin kushtuar kësaj kryengritje dhe luftëtarit popullor Dexhjo Luli, ngritur në hotë të malësisë, u vendosën kurora me lule, ndërsa pjesëmarrësit vlerësuan rëndësinë e kësaj ngjarje për malësinë dhe mbar kombin shqiptar. Për historianin Gjok Luli, malësoret e Hotit, Grudës, Kelmendit, Kastratit, Trieshit, Kojës, Shkrelit dhe viseve të tjera, në nënheqjen e trimit të maleve Dexhjo Luli me 6 prill të po ati viti, ngritën flamurin shqiptar në majtë të Bratilës, sinjal kyj vendosmërisë shqiptarve për të shkëputur nga perandoria Osmane. Me 6 prill u qua flamuri në Deçiq, flamuri pas 432 viteve rëbrim, u qua flamuri gjithë Kastriotit Skënderbeu, praj pari flamur shqiptar në të gjithë historinë e kombit shqiptar gjatë perandorisë otomane ishte dhe valvitet edhe sot e kësaj ditë në majën e Deçiqit që ne festojmë kënej, ata për arsye të ndarjes së kufinit festojnë anej, por do të ishte shumë e shumë më bukur që të dy palët festonin bashkë. Në ndërimet e sotme për kryengritjen e malësisë së madhe merrte pjesë edhe një grup banorësh të komunës Skënderaj në Kosovë. I veshur me kostumin tradicional të rrugovës, Ramis Shala thot se ngjarje të tilla janë të përbashkëta për të gjithë shqiptarët kudo ku ata ndodhen. Me krenari e kujtojnë atë ngjarje të madhe, me prishin e madh Dexhjo Lulin e shumë burra të tjerë, të cilët nuk janë turka shkja që depërtojnë këto troje, dhe kështu e kemi për obligim jo vetëm që të përkujtojmë vjetë për vjetë, por të përcjellim këtë trashëgimi shpirtënore të gjeneratat e reja. Kryengritja e malësisë së madhe vitit 1911 së bashku me ngritjen e flamurit në majën e Deçiqit me 6 prill të po ati viti janë edhe sot e kësaj dite dëshmi e qëndresës dhe vendosmërisë së shqiptarëve për pavarësi, mbrojtjen e trojeve dhe identitetit kombëtar. Për zërin e Amerikës nga hoti i malësisë së madhe, Plum Sulo.